Mëngjes në rrugët e rishikues, jemi në kohë për të zgjuar këtu në News 24. Sot është ditë e premte, data shënon 27 shtator 2024, është dita 271 e vitit. Deri në përfundim të këtij viti kanë mbetur dhe 95 ditë të tjera nga 2025-a. Ne nisim mbaumur kohë me shtypin e ditës, shohim fillimisht titujt kryesor të gazetës Panorama. Dënimi i Salianit, opozita zbret në rrugë. Më 6 tetor protest kombëtare, revolte edhe në kuvend. Vendimi, kryesia e PD-s vendosi mbrëmë që të protestoj pas vendimit të apelit që dënoi me një vit burg deputetin demokrat Ervin Saljani. Protesta do të nisin më 6 tetor. Në mbledhjen urgjente, sekretari i përgjithshëm i PD-s Flamur Noka propozoi se protestat kombëtare të zhvillohen në çdo qark, bllokim aksesh rrugore, të porteve dhe universiteteve, por edhe revolt në kuvend. Në faqen 2 gjeni materialin e plot. Krye artikulli i gazetës Panorama për ditën e sotme. Babalia Saljani dënohet me një vit burg. Partia Demokratike drejt të radikalizimit. Replikat me Ramës e Bardhit. Deputeti nuk kanë bërë betej për veten, por kundër trafikantëve të drogës. Fushatën do ta bëjë nga qelia. Hapat e mëtejshëm. Në faqen 3 gjeni materialin e plot. Në ndërkohë, fotoja kryesore e artikullit. Ervin Saljani pas vendimit të gjykatës, ndërsa reagimet kanë qenë të një pasnjëshme, replika në distancë mes kryeministrit Rama dhe Gazmend Bardhit. Tituj të tjerë, kush fshihet pas Sokola i SHPK, lëvizjet e pronësisë së firmave të përfshira në aferën e mbetjeve toksike. Veting zbulon skemën e kompanisë, si funksionon matrioshka dhe shitja e mbetjeve. Në faqet 6 dhe 7. Vendimi unanim, Shqipëria nisë më 15 tetor negociatat me BN. Faqet 4 dhe 5, konferenca. Dumani në Athinë, së shpejti për fajësia e Deas në Tiran. Dëshmia fjale e përdorur para 2500 vitesh që vërteton originën i lire të shqiptarve. Shkruan Filip Guraziu në faqen 14. Edhe Mussolini e Hitleri lakmonin Mitrovicën, zbulohet dokumenti i ministrisë gjermane, rivaliteti mes fuqive të mëdha gjatë luftës, shkruan Xhezair Zaganjori në faqet 16 dhe 17. Hapësira opinion Bektashizmi dhe Shqipëria nga Ben Blushi, Aladin Stafa, njeriu i ri, në faqen 18, sjell opinionin e fundit, njëkohësisht dhe titullin e fundit nga Gazeta Panorama për ditën e sotme, cilën e gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në vend. Ne do të vijmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Telegraf, shohim titujt kryesor të saj. Për të bërë një revolucion duhet një popull. Analizë nga profesor doktor Zamira Cavo. Zakonisht popujt që karakterizohen nga dhuna dhe që nuk i lën vend arsyetimit, quhen primitiv dhe janë destinuar të jetojnë në skllavëri. Po ne çfarë populli jemi? Të dhunshëm, të padurueshëm, arrogant apo shpërfillës ndaj ligjit dhe të ardhmes. Kemi politikan që e quajnë veten mbret, që hedhin ide e pa ditur çfarë rrugë do të marrë kjo ide, duke deklaruar pa më të vogël logjik se ju nuk doni se jeni ignorant, por unë do të bëj ç'të dua. Në faqen 4. Mbi 2100 prostituta mbushin Tiranën dhe Bregdetin, ekspertin ngre alarmin. Mbi 1500 prostituta vetëm në Tiranë, ku grupet kriminale po sjellin vajza nga e gjithë bota, duke i kamufluar pas aktivitetit turistik. Janë të njëjta linja me njerëz që organizojnë aktivitete kriminale si trafiku i drogave, armëve dhe prostitucionit që sjell fitime maramëndse. Aktiviteti në rritje i eskortave është ndër më fitimprurësit në botë. Në faqen 5 gjeni materialin e plot. Tituj të tjerë, Ervin Saljani, gjykata e apelit, kishte ardhur me vendim të parapërgatitur, trupa gjykuese pas hyrje vërteteve tingut. Mandati i gjaxhkës, delegacioni i BE-s, apel deputetëve të majorancës, zbatoni vendimet e kushtetueses, siç dalin nga institucioni. Speciale Sakip Cani, 80 vjetori i çlirimit të Adheut, ja drejtuesit e njësive partizane, brigadave, divizioneve dhe shtabit të përgjithshëm.
Agjide de Edmond Brahimaj, ja si erdi 94 vite më parë në Shqipëri, kryegjyshi botërori i Bektashinve, Salinja Zidedej, në të qenë Turanit. Qendra e Bektashinve të ketë statusin që ka nunci apostolik. Kryegjyshata ndër vite i ka kërkuar qeverisë që të njihet ndërkombëtarisht. Faqet 20 dhe 21. Dosier nga Çano Nora, i burgosuri politik Kaso Aliu, rëfen për ditët e revoltës në burgun e Spaçit në vitin 1973. E arrestua në sheshin e Qerqizit në Gjirokastër në praninë e fëmijëve të vegjël. Dënimi me pushkatimi shokut dhe vitet e burgut në Spaç dhe Qafbari në faqet 10 dhe 11. Mjekun familje, mënyra më e mirë për të mbajtur nën kontrol tensionin e gjakut, arat dhe bajamet, paksojnë rrezikun e diabetit 2. Studimi në Kanada, tetraciklina pengon për hapjen e kancerit. Suplementi i pena shqiptare, zia Çela, këpuc grash për burra. Mimoza Gjoni, lavdi dëshmorve. Sefedin Çela, rikthim në kohë. Ilir Hoxha, gazmen Demi, perandori i Partizanit. Teodor Keko, përqafimi, bashkim Koçi, vëllai, Haralamb Fandi, kujtim për një vepër që ndoshta do të donte dy firma, Fejzi Kodheli, Ardenic, Enertin dhe Skali, Tje Helmi im, Izet Çulli, Fabula, Semela Lushka në derën time, Qelsiri aty, nuk lëviz. Gjevair Spahiu, Ismail Qemalit, nërko Hapësira Opinion, Drejtësia në Shqipëri, simuliri pa ujë. Nga Spartak Ngjela, Basir Çollaku veting si besniku e therës si bakiu. Në faqen 5. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Telegraf për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Fjala, shohim titujt kryesor të saj. Razohet politika, dënohet me një vit burgim Ervin Saljani. Gjykata e apelit e Tiranës ka lënë në fuqi dënimin me një vit burg ndaj deputetit demokrat Ervin Saljani për akuzën e kallëzimit të rrem, lidhur me dosjen Babale, duke e cilësuar fajtor për inskenimin e një audio përgjimit manipuluar në vitin 2018. Faqet 2 dhe 3 gjeni materialin e plot, reagon Rama, një triumf i drejtësisë së re dhe fitoria së vërtetës mbi shpifjen. Rajoni, Franca dhe Italia po blokojnë antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Procesi antarësimit ka ngecur dhe duket se shkak për këtë është bërë Franca dhe Italia. Media Prambëes Euroaktiv raporton se Kosovës ende i duhet një shumicë prej 2/3 në Komitetin e Ministrave për të finalizuar antarësimin e saj. Suplementi Trendi, mami nuk kam nevojë për ty, lidhje shmangëse tek fëmijët. Menaxhimi i nxënësit që sfidon mësuesin. Faqet 9 deri në faqen 12. Editorial Kush ka levën e Arkimedit që po lëviz sot botën. Ka Leonard Veizi. Thomas Friedman. Pse gjithçka po rrotullohet papritur për Izraelin? Analiza, ata dikur sundonin botën. Çfarë ndodhi? Nga Ferdinand Muni. Këto ishin titujt kryesorë edhe nga gazeta Fjala për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me gazetën Dita. Shohim titujt kryesorë të saj. Mediat në Londër, Berisha pagoi gjysmë milion euro kundër nën gratës britanike. The Telegraf, përgjyqi në Komisionin Special të Apelimit, vajza e tij nga llogaria e saj bankare ka bërë 3 pagesa. E para 72.000 euro, më pas një pagesë prej 250.000 euro dhe pagesa e fundit prej 200.000 eurosh. Faqen 8. Detajet dhe analiza thjesht një ordiner për Ervin Saljanin, të cilin e dënuan dje po ato gjyqtar që i dhanë vulën PD-s dhe disa fakte të vërteta që duhen risjell sot në vëmendjen e publikut. I dridheshin duart çfarë ndodhi dje në seancë dhe çfarë po ndodh tani me Saljanin. Pse ky dënim është një mësim i mirë për politikanët që ngren karrierën mbi çimkat dhe shpifjen. Faqet 2 deri në faqen 5.
Postimi i Mira Muratit, shqiptarja që ndryshoi botën, largohet nga posti i lartë në inteligjencën artificiale, dua kohën dhe hapësirën time. Vendimi i shkencëtares së njohur shqiptare është i fundit në një seri largimesh të drejtuesve të lartë të firmës OpenAI. Paqen 15. Intervista raportet me Amerikanët, intervist me presidentën e Kosovës, Vjosa Osmani. Paqet 16 dhe 17. Antidroga, dumani në Athinë dhe Amerikane, do të hapë zyrë në Tiranë. Kreu i SPAK dhe zyrtarja e lartë Amerikane njoftojnë një nivel të ri të luftës kundër trafikut të drogës. Në brëndësi si ka ardhur në Shqipëri bektashizmi, histori dhe koment. Për librin e fundit të Bedri Islamit nga Namik Dokle në faqet 18 dhe 19. Shqipëria dhe Serbia sërish bashkë, vendimi UEFA-s, përsa titulli i fundit vjen nga rubrika e shëndetit, duhet konsumojmë për ditë aspirin, një pyetje që ngrihet në faqet 20 dhe 21. Këto ishin titujt kryesore dhe nga gazeta Dita për ditën e sotme, ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Sot, shohim titujt kryesor të saj. Spartak Mgjela paralajmëron zhvillime të bujshme, ja si SPAK, me ndihmën e amerikanëve do të shpëtojnë Shqipërinë nga një gjë më e madhe. Avokati Jap Serama u tërhoq nga ideja për krijimin e shtetit të bektashinve. Faqen 3. SBA hap deg të Dejas në Tiranë, si do të gjurmohen lidhjet e politikës me trafikantët. Altin Dumani takim me zyrtaren amerikane në Athinë, ja si po përgatitet terreni për arrestime të bujshme. Rama Berisha pazar me burgun Ervin Salianit, gjyqtarët që i dhanë vulën e PD-s nën gratës, dënojnë me një vit burg viktimën e radhës të demokratëve dhe i djegin karrierën politike. Dënimi Salianit rrezikon të fusë vendin në kaos, Partia Demokratike kërcënon gjyqtarët që dhanë vendimin dhe paralajmëron mosbindje civile më 6 tetor. Klamur Noka kërkon të bllokohen aeroporti, rrugët, universitetet dhe portet. SBA BE dhe Britania e Madhe kërcënojnë Edi Ramën të mos guxoj të prek reformën në drejtësi dhe SPAK ultimatum të zbatohet vendimi i kushtetueses për Gjaçkën. Komisioni Gjafa i të rriqet nga zgjasimi i SPAK, kryqëzohet ILD-ja dhe KLSH-ja, ja si u zbyth pas presionit të ndërkombëtarve. Tituj të tjerë. Nga akuzat për korrupsion dhe përmendje e dosjes 500 fajshe të aferës Partizanit e kërcënimi akut që i kanoset Britanisë nga prania e tij. Gazeta prestigjose britanike The Telegraph i plas skandalet Sali Berishës dhe zbulon se bëri betejë ligjore prej 400.000 poundësh në Londër për të mos u shpallur nën grata. Sot zgjidhet drejtori i përgjithshëm i policisë, ja kush janë tre emrat që morën pikët maksimale. Pritet furtunë në drejtorit, në qarqe dhe komisariate. Hapësira komenda analizë Kastriota Liaj përse duhet të ndihemi krenar si kombë. Sela Misheu, Shqipërinë e ka bekuar Zoti për bukuri e pasuri, por edhe për një gjuhë të bukur dhe histori të lavdishme. Hapësira rajon dhe botë, java më e vështirë për Libanin, Izraeli mburret me sulmet e një pasnjëshme, kumari me Hezbollahun mund t'i kushtoj shtrenjtë Netanyahut, ja pse grupi është më i vështirë për t'u mposhtur se Hamasi. Hera e parë në historinë e qytetit, paditet kryebashkiaku i New Yorkut, pse hetimi ndaj tij mund t'i prish punë Harris, ja si mund të ndikoj akt akuza te gara për shtëpinë e bardh. Apokalipsi bërthamor një hap më afër, Putin trondit me lëvizjen, zbulohet çfarë parashikon doktrina e re ruse, ja si një gabim i vetëm i perëndimit, mund ta bëjë carin e Kremlinit të shtyp butonin e kuq. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Sot për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me gazetën më të madhe sportive në vend, Panorama Sport, shohim titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Partizani kërkon në revansh, Egnati alargon presionin. Nga finalja e humbur e titullit te Brazimet të radhazi, Veselinovic
koha për 3 pikë. Tetova, socu nuk është testi i vërtet të kusht, janë të fort në sulm. Në faqet 2 dhe 3. Golu Rufe Bajrami feston për 55 sekonda në Ligën e Europës. Pas rekordit në Europian, fantazisti kuqezi shënon për herë të parë me fanellën e Rangers me triumfin 0-2 kundër Malmos, shpallë lojtari ndeshjes dhe rikthente skocezët imazhin e Gattuso's 26 vite më parë. Në faqen 13 gjeni materialin e plot. Hapësira opinion Partizani Shqiptar 1971 triumfuesi i një kampionati që nuk e keni sot. Shkruan Besnik Dizdari në faqet 4 dhe 5. Ish mbrojtësi Ulik Skotri, askush nuk po dominon si Vllaznia. Sot luhet një nga takimet e javës së 7 të Superligës, Segnatia Partizani në orën 16, ndërkohë ditën e nesërme Laçi Teuta po në orën 16, ndërsa Dinamo Vllaznia në orën 19. Dy takimet e fundit luhen të dielën, Bylisi me Elbasanin dhe Tirana me Skënderbeun. Tirana që kërkon që të iki mallkimit të barazimeve, 6 barazime në 6 javët e para. Tirana drejtuesit presin 3 fitore radhazi, Skënderbeu, Teuta dhe Dinamo si rival. Bardhebluve nuk u lejohet asnjë gabim. Tirana ka kohë 3 ndeshje që jo vetëm të marrë fitoret, por të ngjitet në renditje. Kjo është situata e Bardheblut me drejtuesit që duan me do e mos ndryshimin. Nëse Bardheblut do të dështojnë edhe në këto takime, atëre klubi do të ndërhy. Materialin e plot e gjeni në faqen 7. Shqipëria dhe Serbia organizojnë bashk Euro U21-shin në 2027-ën, gati zyrtarizimi nga UEFA. Ti dy të tjerë mbrojtësi Arsenalit Kaçuri si u rekrutua Maldini Shqiptar në Angli. Sot në orën 20:45 Fonseca fshin derbin, mendoj Leçen dhe titullin. Sulmuesi Vlahovic, Juvia Krenari, do të kthehem te goli. Kampionët shifrat, Interi nuk bën dot pa Çalhanoglun. Titulli i fundit vjen nga Spanja, protesta dhe karton, Vinicius tërbon Realin. Në faqen 20. Këto ishin titujt kryesor të gazetës më të madhe sportive në vend, Panorama Sport e gjeni në çdo pikëshitje të gazetave në Shqipëri, në ndërkohë ne do t'i rikthehemi edhe njëherë titujve kryesor të gazetës më të madhe shqiptare, gazetës Panorama. Dënimi i Salianit, opozita zbret në rrugë, më 6 tetor, protest kombëtare, revolt edhe në kuvent. Vendimi, kryesia e Partisë Demokratike vendosi mbrëm që të protestoj pas vendimit të apelit, që dënoj me 1 vit burg deputetin demokrat Ervin Saljani. Protestat do të nisin më 6 tetor. Në mbledhjen urgjente, sekretari përgjithshëm i PD-s Flamur Noka propozoi se protest kombëtare të mbahet në çdo qark, bllokim aksesh rrugore të porteve dhe universiteteve, por edhe revolt në kuvent. Në faqen 2 gjeni materialin e plot edhe mbi mbledhjen urgjente të mbrëmjesdhjeshme të grupit të kryesisë së Partisë Demokratike. Kryeartikull Babalia, Saljani dënohet me 1 vit burg, Partia Demokratike drejt radikalizimit, replikat me Ramës e Bardhit. Deputeti nuk kanë bërë betej për veten, por kundër trafikantëve të drogës, fushatën do ta bëjë nga qelia. Hapat e mëtejshëm. Në faqen 3 gjeni materialin e plot, ndërkohë foto kryesore e kryeartikullit, deputeti Ervin Saljani pas vendimit gjykatës, ndërsa krahun e majt, kryeministri Edi Rama dhe kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, të cilët kanë shkëmbyer replika në distancë nëpërmjet rrjeteve sociale dhe deklaratave për shtyp. Kush fshihet pas Sokola i SHPK, lëvizjet e pronësisë së firmave të përfshira në aferën e mbetjeve toksike. Veting zbulon skemën e kompanisë si funksionon matrioshka dhe shitja e mbetjeve. Në faqet 6 dhe 7 gjeni materialin e plot nga investigimi i emisionit Veting në News 24.
Shqipëria nis më 15 tetor negociatat me Bashkimin Evropian. Vendimi unanim. Konferenca Dumani në Athinë së shpejti përfaqësia e DEA-s do të vinë në Tiranë. Dëshmia fjala e përdorur para 2500 vitesh që vërteton origjinën ilire të shqiptarëve. Nga Filip Guraziu në faqen 14. Edhe Mussolini e Hitleri lakmonin Mitrovicën, zbuloi dokumenti i ministrisë gjermane, rivaliteti mes fuqive të mëdha gjatë luftës. Në faqet 16 dhe 17 sjell nga Xhezair Zaganjori. Hapësira opinion, bektashizmi dhe Shqipëria nga Ben Blushi, në faqen 19, Aladin Stafa, njëri u i ri. Ky është opinioni i fundit, në fakt, nga Gazeta Panorama për ditën e sotme. Gazetën Panorama e gjeni në çdo pikëshitje të gazetave në vend, në ndërkohë ne do të shkëputemi tani për një hapësirë të shkurtër publicitare.